Nga eksperienca që kaloha në klip, dikush, një nga djemë që më dha më shumë ngroje dhe më shumë konfidenca ishte Oriane, dhe Oriane zjetë për takim 4 minuta. Oh, sdo që emocioni, kështë të reja! Po, dritën dhe unë me të drejtën. Albina, shijoje sa më shumë, mos i mendoj gjërat fare. Ika! Qepsi sukseset, juftoj të dyve të shkoni të këndi takimit 4 minutës, ju lutem, bëjeni sa më esencial dhe romantik. Oriane, i vetja jo, dhe i vet vetja jo dhe personale. Fix fare. Hajde forca Ori, forca. Paske bujt Allah. Që tani po të pret goca në takim. Orian. Çabone si je? Mirë, po ti. Shumë falit. E prisja, në fakt tani me të fillin që kishim aty, mendoj se e prisja pak më këtu. Pse do thuar, sepse je ishe nga të parat vajza që më bëre kompliment tek sytë. Po, i ke gjë më të bukur që ke. Shumë faleminderit. Gjithashtu edhe ti. Faleminderit. Çfarë më thon u ti je super yll, realisht. Faleminderit. Po, mezi po pres që t'jo edhe nga ana karakteriale. Atë nuk e di nga ke parë këtë muaj. Ju kam si ndjekur pak, por ju kam ndjekur me sy publiku, nuk është se kam një mendim eksakt se çfarë keni ju ose në lidhje me mua çfarë emocione është mund të mipni, kupton? Edhe normalisht që këtë po pres. Doja të dija pak në lidhje me jetën tënde, me çfarë merresh, me çfarë nuk merresh, si e kalon ditën. Sa po e thash, jam në vit parë master dhe me shkollën po merrem momentalisht, nuk është se kam ndonjë angazhim tjetër. Momentalisht, por që kam punuar edhe më parë me modeling rreth një vit. Fjalë modeling është thjesht hobi për ty apo pasion? Mendoj se është çefi momentit për pjesën e moshës që kam pasur. Nuk është se kam të vazhdueshme ose e shikoj si profesion në të ardhmen. E shoh vetëm në aspekte të tjera. Doja të bëj edhe një pyetje në lidhje me mashkullin ideal që kërkon në jetë. Me fjalë, çfarë standardi ke? Çfarë kërkon nga një mashkull? Në radh të parë sigurinë. Nëse nuk ma jep sigurinë, nuk merr fare. Do të kesh 100%. E pash. Do mjohesh. E pash. Realisht, përveç sigurisë? Pastaj është çështja e karakterit, varet se sa mua më pëlqen edhe sa më bën të ndihem mirë me një person, varet sa ngrohtë më bën të ndihem. Kto janë gjëra. Varet se sa i vën nevojat e mia përpara nevojave të veta, se në fund ditës dashuria këtë ka. Paktën si koncept tek ana ime. Unë nuk po ngopem, vetëm duket parë realisht. Po shumë je shumë shumë e mirë. Faleminderit. Sidomos munda. Perfekt. Munda buza ti paret. Faleminderit. Dhe fizikun e ke jashtëzakonisht shumë të mirë. Faleminderit. Është fikse ai fizik që unë kërkoj tek një femër. Po tjetër çka kërkon ke një femër? Tani ato di marrim vesh avash avash gjatë rrugës e ke pasur. Po ti idealin tënd. Unë faktikisht si gjë personale që kam shumë personale është që tek një femër kërkoj më shumë sinqeritetin, sepse nëse një femër është e sinqert me mua, çdo gjë vjen. Po ku e kupton ti sinqeritetin e një goce, ku bazohesh, dhe me tënë se gjithë dhe me tënë nuk jam njët me personat ndryshëm, unë për shumë nuk jam njët me familjarët e mi, nuk jam njët me ty, nuk jam njët me shëshërin time, ku e kupton ti sinqeritetin në këtë pitë? Jo, unë nuk po kërkej që ta kuptoj, unë dua që ti t'jesh e sinqerit me mua, a më kupton? Kupton. Njët si që do jenë dhoni sinqerit me ty, gjatë gjithë ti rëgotimin. Okej, kupton. Na i pytje tjetë, qatë pytje të bion u të shmejnë a farë vetëm duke të pa, për zonë. Qatë dua është më pytje, qatë do të disë vetë meje. Po ti ke jetuar vetëm Shqipëri apo dhe jashtë shtetit? Kam bërë lëvizje jashtë shtetit, po në Shqipëri kam jetuar kërësisht. Kam qenë me periuda dhe jashtë, se kam punuar modeling, ta kam thënë. Me origjin nga je? Nga Tirana. Që ke Tiranë se ta i zonë. E diti që në Tiranë si të kemi gjak në omen? Jo, nuk e di, nuk e kam pina e gjakun tim për me ditë këtë. Ti e di shumë që ne jena shumë tomër si personë. Dhe për mua është një fat i madh që ka ardhur një Tiranë se ime këtu. Vaq më tepër që ka shfaq pëlqim tek unë. Okej, kënaqësia është ime që të njoha me të drejtën edhe para ditë më pëlqeve shumë si djalë, prandaj edhe zgjodha në këtë takim 4 minutë. Ta i zemra. Na gjo rreth meje çfarë do dish? Po se dim thua ti diçka që do të më prezantosh mua. Okej, takimi mbaroi. Edhe pak shumë shpejt për gjejsinë. Po prisës më kështë kishë mbaruar e komë.
kaloi shumë shpejt. Ja mbaroi. Ju duket se nuk kaluan shumë shpejt minutat? Albina ishte njësoj për shtruan. Nga ana ime po. Të shijoj bisedën me Orianin? Po, patjetër, edhe në mëngjes e kisha në fakt të klik me Orianin, nuk është se kisha, nuk është se ishte rastësore edhe pjesa e zgjedhjes për këtë takim 4 minutësh. Orian, është vetëm që më ka dhënë emocion gjatë kamerës së fshehtë që u bë. Për herë të parë në jetën time realisht kam pas shumë emocione. Nuk e di çfarë emocioni është, po që se beson një emocion. Ishte se di. Nuk e shpjegoj dot. Jo, nuk ka lidhje me bukurinë. Se ke parë burri vajza ishte bukur, me atë buzëqeshje se ka gjakun në ëmbël, se këto i morëm vesh. Jo, kam parë pafund, thjesht nuk e di. Është diçka tjetër, më shumë se bukuria. Ok, të shikojmë që mendona Ulona për këtë njerë. Jo, shiko, dashuria me shikin pare existon, në? Kështu që me simptoma që po jep Oriani duket sikur iku, nesër do dali i përputhur, po Albina eftoj, po nuk më duk shumë e interesuar. Ok, unë e kuptoj dhe emocioni erës parë, po nuk më duk shumë e interesuar për të ditur, dhe më thëmë vetëm një pyetje i bëri edhe... Sigur mezi po priste të mbaronte takimi, pa çka se tha që kishte një lloj kliku. Se disa u mendojnë që se ti do dalësh takim parë me një djalë, do të dish 2-3 gjëra më shumë për këtë personin. Unë pres në fakt të ma thot vet djali 2-3 gjëra që ai ka më kryesore dhe që don ta prezantoj veten tek unë. Jo, po kur takohesh jeni. Unë nuk mund ta bëj vet prezantimin. Unë tash pak a shumë se çfarë pëlqej ose kërkoj tek një mashku. Komunikimi është baza e një njohje, kështu që këtë e kam thënë, do vazhdoj ta them, tani ti nuk mund presësh unë të porri edhe në thuaj ti çfarë dua, se tregon mos interesim. Nëse dikush të pëlqen, ti e pyet, ti çfarë do të dish për këtë djalë? Unë dash hapësirën për të shprehur se çaj ai do të transmetoj ke unë. Albina, do mësohesh me këtë, do mësohesh. Jo, nuk është po të merë, nuk është para e të zunë, po. Ne kemi një lukë, po e marë. Pa më rakë se do të drekem një ashtë, të mësohen të kim. Shumë i dhënë, shumë Moriani, do me thënë të thaj, shumë herë, sa e bukur, sa e mirë. Nërsa ti ishe pak... Po, ku shire e komplimente, ta nuk lejo, që jo i komplimente. Se Neda, pse s'kishte fajm? S'kishte fajm. Orian, dëgjo, unë u shihe shumë respekt për ty dhe mendoj që e shumë djali mirë, po Albina mendoj që është out of your league. Që në Shqip, si i thuhet në Shqip, Omegi, që është? Jashtë ligës tënde, jashtë... Pra, do më thonë, që ajo është seria A, si e... Së njësh, kupton? Ja, ja, s'jam dhe kërpaj. Dhe Albina të një... Po, është mendimi jo që atë thajmë. Po, pra, me mendimi im. Ti ke mendimin të, do të mendimin tim. Po, duhet që shkosh në seria A, edhe sidomos, nuk do arrisë të shkosh në seria A, ku i thua gocë, së sera parë që i takon, i thua... Për zoti ma hoqe menje, për zoti. Po çat them un po. E ke bota takimin tamam sikur po lu Interi me Frozinone, jo, ne ta kam marr malli shopin në herë sinqeritet të tillë, jo vetëm njerëz që vinë çunat të mbrepur. Po shiqi që na erdhi një refreskim në studio sepse ishim bo boring me vajzat, jo si duat t'i ofendoj, po ju e keni vu re vetë që vajzat tu kanë marr vetëm shfaqin vetëm lavdrin vetëm tulin meshkujt. Nuk shiqy që nga erë demoncija të vitë e vajz ka që pukur sa kjo. I the Albinas, i e fix fiziku që më pëlqen mua. Të luta më lejo të të kujtoj që para tre javësh i ke thonë se ma kujtoj vetë, se unë nga cëmua vetë e njësa. A ka fundë mua sa që i fizikisht? Ja, e ke shumë nga bim, ja, se kam thonë kur fizikisht. E ke thonë këtu në studio që po më pa qenë fizikisht. Ok, që të mu të gjejmë këtë, të gjejmë. Jo, nuk fash më po më pa qenë dhe fizikisht. Fash, është një femër që do t'ilja, nuk është se... Po, me pa qenë si person, fash. Son, fash, nuk fash se për të isha kasët nga cmova paka, nuk mendoj që tjetë së njish, mendoj që aty ke seria A je, pa jo është në kapër lista, duhet bësë ta gola, se bësha 4, hiqa. Solmus jam, që që e pomerat. Kam një pyte për Albina. Albina, ti thej që unë nga djali, kërkoj siguri. Po. Do ma shpjegosh pak për siguri. Pjesa siguri është pjesa e komfortit, pjesa se si stand up for me. Në situatat të saktuara, janë gjestet që t'japin siguri tek një mashkull, nuk mundet unë do me thënë, dalë një mashkull që nuk ma jep komfortin edhe të tregoj burërin në gjeset të caktuar, si kur Sergio në një rast të kë kamera fshet që u bë. Pjesa pudrës? Po. Edhe normalisht që unë nuk do të boja me gjithë. Dhe Sergio të mbrojti ty? Po. Stand up for me. Wow, Sergio. Kjo është, ajo qatë në të kuptoj. Po të vidhe rralla të ju, po më së mësë.
Shikë, do ta dilë gje xhalosti, do na zinxhirti. Po, po, pse po. Ose çfarë ti, e, me sa ti u di të deklaru me Saidën në burg, kështu që të ndryi kot. Ai deklaru ti ke dhon varës së Saidës. Në takimin dëgjoj diçka nga gota. As të enjoy Saidja këtë gjë. Okej. Nuk duhet të shkupy. Dhe Alina ju thoi që të puneni në vendet tuaja. Si pa këto ta shikojmë edhe ne. Për çfarë? Avash o bur avash. Direkt, u hezitoj, ba. Albina, si ta kemi parë, ishte mirë? Jem njëri me mentalitet të hapur, vla. Për qafim e rgjeno minimal. Hajde, Orjan, se për një kohë së re që u futi edhe poshtë gjithë tjerat njerë. Tani se disi do kesh ftyrë, ti dalësh para të shumë të takim. Lo, më poshtë, nuk jam me, kam thonë realitetin. Albina duke të uruar një rrugëtim sa më të mbarë për pulten e ta shiosh sa më shumë. Albina është konkurentja më e re që i bashkohet panelit të vajzave që të kërkojnë djem në për pulten. Dhe me ardhin Albinës në studio, duhet të deklarojmë që Gjisela nuk do tjetë më pjesë e programit. Gjisela është nga vajzat në fakt që ka qënë program, por nuk do jetë më kjo, sepse sillja e saj e papërgjegjshme, vazhdimisht, na çon drejt këtij vendimi që Gjisela nuk mund të jetë më pjesë e përputhen. Ajo ka bërë një reagim në rrjetet e saj sociale, pra në Instagram, që zë mu ta kem tek Ledi këtu. Jam shumë e lumtur që të kthehem sërish në shtëpi, nuk ka asnjë vend si shtëpia jote, edhe pse as vendlindja jote. Madje jam mirënjohëse që jetoj në një vend kaq liberal dhe të lirë dhe e shokuar se sa mend janë mbyllur ja njerëzit në Shqipëri, edhe pse është vetëm 2 orë larg ky fluturim. Jam mirënjohëse për jetën time. Vendimi i Gjiselës ishte të anullonte sërish takimin me Armandon dhe produksioni ka parë nevojshme që Gjisela nuk mund të jetë më pjesë e këtij programi. Pse është larguar Gjisela? Pra, është kjo një tjetër sjellje e papërgjegjshme nga ana e saj, përderisa e ka përsëritur edhe një herë, apo është vërtet kaq mbytës realiteti në Shqipëri sa Gjisela thjesht nuk mund të përshtatet edhe çiko. Janë të dyja. Normalisht Gjisela e tregoi që pjesë të sjelljes së saj ka ikjen, nuk përballet dot, e tregoi herën e parë, herën e dytë me Vedatin, tani së tretë, pra e treta e vërteta. Megjithatë, për fat keq Gjisela ka treguar dhe një realitet pak të hidhur të mundësisë në Shqipëri. Është ajo që un përpiqem të them që gjithkohës djemve se si i friksojnë këto vajza. Dhe Gjisela, e cila nuk është mësuar me këtë realitet, sepse ka lindur dhe është rritur atje në Gjermani, ku nuk i thot njeri si ka mundësi ti kthehesh në orën 5 të mëngjesit, ndërkohë që është 31 vjeç edhe një femër 31 vjeç nuk i jep më llogari mamit dhe babit për sa kohë bën është majorene. Nuk i thot njeri ti do vish, do lësh çdo gjë dhe do vish me mua në katun dhe do jetosh me mua. Pra, një realitet i till është mbytës me gjë. Për fat keq, vajzat dhe gratë në Shqipëri e pranojnë, edhe do më thonë feministe siç më kanë thënë shumë herë, e pranojnë sepse shpesh herë nuk kanë zgjidhje. Dhe Gjisela që ka mundësin të hypi avionit dhe t'iki, e bëri. Do t'a bëjnë nesër pas nesër dhe këto vajza. Në momentin që do jenë në një marrëdhënie me këto djem dhe do ikin. Është e papërgjegjshme, e thash, askush nuk duhet të largohet par dhën arsye. Ati e ke bo shumë thjesht, si e bo në shumë thjesht. Si qëta ne da largohet nga toksiku, ajo jo, jo. Largua nga po kush toksiku nuk pojnumëroj, kush ishte toksiku? Shumë nga ju jeni toksikët. Se kërim suko të laf toksik të një, shumë nga ju jeni toksikët. Se një laf të burë të folë, shumë bëm gjithë, bëjsh direkt toksik. Shumë nga ju sepse aji në mënyrin direkte në takim, njëri ma jo fendoj edhe familjen. Ai unë në mënyrë indirekte, por tani nuk po flas për ty. Jo, jo, unë fol për arsyen pse ajo është larguar, si e kam parë unë. Po unë po flas për gjithësi. Tash gjithë kemi viktimizime. Gjithë do të me papallon me jam. Familjen, se familja jote vërtet ka ikë në Gjermani. Edhe si është tash do të me ikë. Dhe sa mi do të ikësh? Po pse do të ikësh? Pse do rri? Pse do të ikësh? Okej, pse do rri? Jo, se do rri pse do rri? Meqense Gjisela për herë të dytë ka braktisur Armando, është ka shmangur takimin me Armando. Armando ka vuajtur pasojat, ti ke vuajtur pasojat e këtyre të tjerëve, do të them mua më vjen keq për ty. Jo, se kam fare problem, mua vjen se kam bën der që ka hip. Edhe dati se çet me ruan atë vajzë. Po se tregon se nuk është femër e fortë ajo për mua. Nuk është nuk çka di problem këta ikën ajo. Ço s'ke kështu? Çe dua të femra që nuk ni problem se përball do nuk e a ke nuk, folur me Gjiselën? Po fola, normal që fola me Gjiselën. Edhe thot nuk e do si vend që kët mentalitetin këtu në kët vend, këtu nuk e pëlqen fare. Por nuk është zgjidhje kjo ti një problem të dalë dhe të ikësh. Se ti ishte ashtu kisha ikë me kohëna. Që s'ke zhjeli kështu? Jemi të rritur, nuk jemi të veqtë, është 31 vjetë si që thotë ti, nuk është mendimi jo po më shajtë, jo po më thamu këj kështu, edhe i ka una. Qaf, mi e imë ne. Do në të fjalla e që thash unë, Megi, që Gjisela me realitetin, edhe nuk e kishte fare për këtë orelli. Më kupton sepse unë sjellje
të keqe si e mori Gisela nuk është se kam bërë, se unë kam pas sjellje me të gjitha. Se ka pas fare me ty. Po mimo, ndërsa Ulona, nëse nuk më ndonjë që ke pa kontribut të kjo gjëja që iku tjetër. Nëse sindikata juaj mbron të drejtat femërore, sindikata ime po marr personale, mbron disa norma njerëzore, norma etike, sjellje, si mund të jetë një familje. Jemi dy sindikata shumë të ndryshme. Gisela nuk u përshtat dot me sindikatën time, mund të vazhdojmë me sindikatën tuaj. Aurel, po nuk të vjen një çik keq që ja, të vjen një çik keq që dhe pa kontribut që një vajzë. Nuk dashun kontributin. Si do të ishte për ty kalëshuar tumbat, kalëshuar shqiponjën e tjerë e tjerë? Iku dhe ajo ishte një vajzë që Gisela ka ikur nga mbaroi. Ajo ishte një vajzë i këtij emisioni i solli diçka të re. Solli diçka të re, çoncika ti nuk ishe dakord. Tani ato vërejtje që ta bëri Ulona ta bëri të saktë. Domethënë, si mund të mos ikë ajo e Ulonës? Kur Aureli të del në televizion dhe thotë, po nuk është çështje lirie, është çështje i llojit të familjes. Ti nuk të vjen një çik keq? Nëse Ulona do ishte ta shikonte gjithë takimin 5 orë me Gizelën, të siguroj do më jepje të drejtë Ulona aty. Po çfarë të jepja të drejtë Aureli? Sepse ti ikun, sepse ti përmend familjen, ti përmend i kthehemi prapë muhabetit fshatit, ti përmendet, po ky pra është realiteti mbytës që i mbyt vajzat dhe gratë pastaj ju ankohen, pse ikim, pse ju ndajmë. Ajo më përmendi që Sharaka, ajo u tregua e dobët u largua nga ky program. Nuk kemi asnjë gjë personale me asnjë dhe është vënë re shumë këtu në këtë studio, një është ndaj të unë kjo është studio me bukre dashuris. Ajo u tregua e dobët. E cilën pjesë e tregove dashurinë ti dajë? Është shumë prap dobët e fjala e im. Ore, cilën pjesë e tregove dashurinë ti? Si e tregove dashurinë? Si e tregove dashurinë? Po, si e tregove dashurinë? Si e tregon realiteti shqiptar me Shqipërinë jam? Si, po pse me Shqipërinë si e tregon shqiptar? Më tregu pak mua una që jam shqiptar. Kam 13 jetoj në Spanjë, nuk civilizohem dot, ai shumë sa civilizohesh ti mandi, ti mandi mund të jesh super civilizuar, unë civilizohem. Po ti e bëj nuk e di as i shqiptar as i shqiptar valla. Ti nuk e di vetë çaje. Ti vetë nuk e di çaje. Po të isha në një... Se bëhë gjasë për sigurit orën, jënë këtë jetë orën, shpetë në gjithë gjithë ditë. Ato emisionet që shikon një në Gjermani me në distë ande që zhvishen i nudo, nuk kam shajtë dirështu si që ka ofi duti. Zhvishen i nudo dhe kërkon një perversitetet e seksuale, që kërkon një në emisione... Se qa për tjerët, pasaj be tjerët, nuk është puna vetë, nuk e ti pëse të folësh farë pra asë njonin këtu. Ti nuk do folësh si do e zirën femër, në gjovërë. Ti shiva të tujet ma linjën tate, nuk folën për linjën tate, atërës ke fëtë folësh për linjën tim. Armand, ti nuk e drejtë të shashtë të do të them ashtu edhe familjar. Se ja ke sa të familjar. Të braktisi dy herë. Mua do të braktisi dy herë. Të braktisi puna ime valla, është puna ime skeç të thosh. Dhe gjithë skeç drejtë të shash femra. Aurel Darmand. Nëse për replikë është dhe e drejtë kushtetuese që kur përmend tjetri për replikë i lejohet kundërpërgjigje. Se ti përmend sindikatën tonë. Të them diçka për Nedën. Jo, jo, nuk jam mësim, mund dua t'ia them atij. Po kanë thuar një parrull feministe dhe vetëm kaq argument kanë, vetëm kaq. Nuk ishte feminizëm atë tjetër gjë. Tani dëgjoj pak Aurel. Më thua fal. Jam një grua 32 vjeç që kam 3 fëmijë dhe jetoj me vjerin dhe me vjerën time. Po. Kupton? Po. Njefti në një nga këto... Shqiptare ke burë ti? Shqiptare ka. Përse gjallë? Jo, jo, duro, duro. Kjo feministja këtu, që ti e ule ngre, feministja që urem burët, unë kam zgjedhur të jetoj me vjerin dhe me vjerën time, sepse bashkëshorti im, prindërit e tij, 80 vjeç, nuk dëshiron të ketë larg. Ja kjo feministja këtu. Ai është burr. Ja kjo fem, jo, jo, a unë nuk jam grua, domethënë, a? I heq kapelen. Unë nuk jam grua. Unë jam mbadhe ty, mbadhe çelimi. Nuk ke të drejtë atë da. Ai është kjo feministja, Aurel, kjo feministja këtu bën edhe ushqimin në shtëpi kalamajve. Hekuroz dhe burrin, po vjen edhe këtu në emision për të bërë feministen me ty. Jo, atëre ti po bën aktrimin. E di si është puna ti, ke marrë një gjë, një flamur të çuditshëm. E kam pasur. Por të treguar që ti je zëri i të gjithë Shqipërisë, jo më jo. Se jam zëri i Shqipërisë. Se nuk je ti zëri i gjithë Shqipërisë dhe nuk jam unë flamuri feminist në Shqipëri. Sepse shqiptari vërtet mua më lind ideja dhe më lind e gjithë drejta të them që burra të vërtet shqiptar janë burri im që nuk le babain dhe nënën, por është dhe burri Aulonës, i cili krenohet kur ti dashur të thonë, dëgjoj, fare me shqiptarin se gjithandej. Kur ti të dashurës tënde i ulë pantalonat, burri Aulonës e lejon të jetë lirë dhe krenohet që një femur super yllë që mund të dëshiron të çdo burr, e ka aji. Dhe aji krenohet me burrin. Aji është burri shqiptar. Edhe burri im është burri shqiptar. Nuk mund të ambash më t'ju, Aurel, vjenë në përputhen dhe me flamur me t'i e realiteti shqiptar.
Dua thjesht nga Armando shumë pak, mendon dhe ti njësoj si opinionistët që ka qenë një kontribut i Aurelit? Jo, ajo më e pyeta, s'ka të bëj fare me Aurelin, po janë tipat si Aureli. Tipat si Aureli që kanë larguar nuk janë mendje hapur, unë kupton. Jo, ajo fiks po bën atë që tha Aureli, po çfarë mendje hapur kërkoni ju? Po ishte gjithë kështu pra, i hut tash gjithë vetë nxjerrë kjo. A di ka po gjithë histori. Po çe të thot, po unë pata për Aurelin, po jo, e gjithë se vetë një pikë, ti e kupton që nuk e arsye pse të përballet, se nuk do ndryshosh gjë, hypën avionin dhe ikën dhe shpëton me toksikët. Mos merren ato me mapën. Ose vetë nuk e gjen. Ju e dini shumë mirë ajo shrit jashtë. O shrit në Gjermani, aty në Gjermani nuk merren me këto llafe siç merren këtu me këto llafe. Se e tha vetë ky vetë tha që i çujti këto burr çuna këtu mrapa i thotë merren me llafe grash, ky merren me llafe kafesh. Ku je Toni? Që leni këto mua pete koncentro aty ke vajzat edhe mos fol për çunat me o djalo. Okej, do ti ke drejt të folësh për të çush mu shqiptar ose çfarë tradita ka mora se unë si do të cilë mua me i vajz. Po të pishin ato tradita të tuaja, majë të tuaja. Po të shtatesh me shami, shko vishë me shami. Po të erdhi një, sa ke ashtu ke pas ke shansë ta gjesh tu ti. Okej, ndrojm këngën pak Aurel. Debatet kanë qenë të pashmangshme këtë javë në përputhje, por ne duhet sidoqoftë që t'i rikthejmë dhe të kemi parasysh vazhdimisht misionin ton kryesor që është krijojmë çifte dhe të kemi momente sa më të bukura romantike dhe dashurie. Prandaj, duke qenë se Armando është lënë në balt, po themi, dy herë në takim nga Gisela, ty të jep të drejtën produksioni që të bësh një takim tani me një nga vajzat jashtë studios. Pra ti ke të drejtën të bësh një takim jashtë studios me një vajzë që ta zgjedhësh ti, në privatësi të plot, mbase mund të ndiheni edhe më të qetë pa patur pranin tonë dhe dritat e skenës që ju reflektojnë gjithë mimikat. Zgjidh një vajzë. Do zgjedh Gabriela. Okej. Gabriela? Rregull. Dashtan. Okej, shumë mirë, ju ftoj të dy të ngriheni dhe të shkoni në një nga ambientet e Top Channel që ju ta ndiheni më të arsyeshme për ta bërë takimin. Çap çap. Ciao. Çi kanë kombinuar? Kupidi qoftë me ju. Po, rregull. Fizikisht duke më bukur, është si që shafar. Po, duke më bukur, po. Edhe mua më pëlqeu kur i pash duke ecur nga halli, se nuk ose ka alternativa tjera, Alba i tha jo, Gisela iku, por mendoj që është edhe një lloj hapmarrje. Unë shikoj që djemt duan patjetër që t'ia grizin çik nervat Aurelit dhe ku mund ta prekin Aurelin tek pika e tij e dobët që është Gabriela. Plus që Gabriela është vajzë shumë interesante, kështu që Neda, ti mendon që Gabriela mund të shohë diçka tek Armando? Po patjetër, Armando është një djalë i rritur, i pjekur, nuk ndikohet fare nga kush e pëlqen, me kë ka dalë Gabriela, çfarë thon të tjerët. Ka interes, del edhe një. Nuk mendoj që është i zhveshur nga ndikimi. Edhe Gabriela besoi që do ta vlerësoj këtë gjë, që ai është komplet i zhveshur nga ndikimi. Ja, i shikojmë që janë pozicionuar të dy tani. Si ka qenë? Si ke qenë? Si të shkoj java? Shumë bukur, ti si ke qenë? Au, kënaqet të japë soni. Na ke mungu, na ke mungu. Ju mungova. Normal që na mungova. Ndjet mungesën time. Po normal që ndjet mungesa jote. Me edhe me që s'ke folë shumë këtë javë, po... Javën që kaloj. Javën që kaloj, ti, se kam qënë... Po... Kam qënë pak smurë edhe, kam pas. Se që ke pas? Kam qënë me grip. Me grip si që shifet, me shtoj akoma të jemi blokuar. E në fakt, sugjeroj të rishë pak lakë, se kam qënë me Covid, këshu që... Edhe me Covid, që sa mirë. Po, gjithë zezat më mblodhën. Gjithat, shpesoj si jemi më mirë të shi. Jo tani më mirë. Shqyqyr. Po, ç'ishte kjo zgjedhje kështu, surprise? Po, ç'ishte zgjedhja? Unë këtë zgjedhje, unë kam thonë dhe me takim një ku kam qenë... Kur e këtë? Me filanën që... Po, se është hera dytë që li është në altar, mërë gjallë edhe pa klipër më zgjedhë mua. Pse? Po, jo, unë kam dashë me zgjedhë që në fillim, se e kam thonë dhe ku kam qenë takimet të, po... Sepse... Për çudin time që... Ti, nga gjithë gocat, ke dalë më e sinqerta se gjithë. Edhe unë kam pare gjikur në fillim. Pasi u le në altar të ra në mëndje për mua. Ti mund të më kishe zhjetë që në fillim mua. E pare. Jo, mund të ikshë të tashik. E dytë, ati e për shumë mirë kam për ca takime. Po. Po me të një takim kisha. Ti tashim ke zhjetë për Inat Gizeles? Jo. Apo se mos ka lidhja Aureli në këto mes... Mos më ke zgjedhë për ina ta Aureli. Ne gjithë çuna kemi ardhur aty me një gjithë vajzë aty. Kur bëna takimin e parë, besoj se e ke dëgjuar që unë thash se është dhe një vajzë që duhet të thirr patjetër takim para se të ndaj mendjen me kë do dalë. Po ndaj mendjen ti pak. Po pa ti e ke qenë ajo gocë.
Po, tani që të larë Gizela, ja, ja, më gjithë dhe mua. Ja, ja, ka të larë Gizela. Do të kështë t'i gjithë amon ti, sëse këtë t'i gjithë amon. Jo, pas 7 javësh ujtove ti. Se 7 javë, nuk ishin 7 javë, jo. Po, mirë, ka kaluar disa kohë, unë do thash dhe njërë. Probleme si mundësi nuk e kam unë. Ok, pëse më zjodhe? Po, zjodhe, dhe shumë e njofë më shumë. Se besoj se ti ke më shumë dhënë sa që e këtë tërgu aty në program. Nuk je kjo Gabriela si që tërgojsh aqe forte, si po... Se je shumë e butë, besoj. Ok, e butë jam, po... Po më bëm pak për shtypje kjo zjedhja jote, për ndajt tash për inat... Mos ka dhe Aureli lidhje këto. Jo, s'bej asgjë prej natit as kujt, unë jam kanë për veten time dhe s'më intereson as njoni aty. Mund të më kishe zjedh që në fillim. Po s'kisha mundësi me zjedh ju. Pse? Po s'kisha se ju zjedh një gëqunat, nuk zjedh unë. Pse s'më zodhe ti më që në fillim? S'kisha interes. S'kisha interes? Ja. Po tash një cjeke. Tani të shofim. Tash një do shofim? Po, të shofim rrugës. Pse që do shofësht i të shumë? Ja, tash e jemi në takim të të njofë pak më shumë. Qa... Tash me të pytë, ti besoj se nuk e dim, se ke hudha asë njërë syrin këshu për me pa më shumë nga unë, ose me dit nga shumë nga unë? Jo, po nga që ti u fokusove të Gizela dhe për ndaj nuk të lash të vazhdoje jetën, të lash të vazhdoje jetën të ndë, nuk doja të ndërhyja në një qift. Nuk doja të ndërhyja, pëse? Jo, se juve të në dollet qift edhe pak. Ku, pës, ku shta ti me ka të shpet? Me një takim dollet qift të na? Po, ishte një takim. Ja u shgënjesh, shef sa shpet në njesh. Ti kërkove ti dhe e falet Gizelën. Po pra ja thash një shansë, të shi e prishi prap takimin, që sa ti bëjë? Gizela të shi është bëgë shu, x. I sigur, po të vi prap Gizelën. Ska shansë. Për me muhe ka prej biletën Gizela. E prej biletën. Po shumë. Është njëri që s'ma fjallën edhe bëgë gjese shumë të paritu. Edhe hajtë se po zjedhë Gabrielën. Po jo ti, po të shi, unë kam thonë që unë, kur kam mas takimit me Gizelën, kam thonë që unë do zjedhë dhe i vajzë tjetër, që kam interes. Ajo vajza ke qenë ti. Kështu që Gizelë, unë nuk e zjedh. Po në rast se unë kam interes për dikë tjetër. Po ashtu do jetë, po kush e di ta mund ta prish mendjen dhe ty. Ku i dihet? Sa i sikur ti, a mund të ma prishësh mendjen se nuk prishet mendja kollaj? Jo, ti po sikur ta prish mendjen kollaj, po. Ma prish mendjen. Po më jam sigurt që e prish, pse jo? Ma prish. Tashi? Po tani. Po pse mos ta prish? Çfarë përshtypje të bëjmë ty që mos dalim ne dy bashkë? Po më prish mendjen. Ta prish mendjen. Po, po më ka bëj gjithë. Çfarë përshtypje bëti që unë mos dal me ti këtu? Si çfarë përshtypje? Po çfarë përshtypje? Çka kam unë, çka kam unë, çka ka ai tjetri që çka kam unë? Jo, më jo se secili se vetëm me vafe që çka ka ai tjetri, ka ai tjetri, jeni të ndryshë. Ta çfarë përshtypje të bësh unë gatsnime kështu edhe pastaj dalësh kështu në takime që ngelin fjalët. Si do ti? Unë dua vepra. Vepra? Po. Çfarë veprash ke pati deri sot? Nga kush? Kam parë shumë vepra. Qa vepra s'ke parë? Kam parë vepra. Unë të besoj s'ke parë s'gjerë dirë sot. Sa i sigurit? Jam 100% sigur se këtu kam qenë. Tu ke qenë, po dhe unë këtu kam qenë. Po për qa ke parë, ma s'pigua pak. Pa. S'besoj se, po unë s'du me falë për të formër tjerë, po... Ok, hajtë. Dojë të asho vështi me kalim e kohë. Po i përmëndim të tjerë, të flasim për njëri tjetërin, po me që jemi në një takim, mëftove në një takim. Bravo. Qa në do të njohësh timen? Po që do të njëhë, unë nuk du të zesh, ne do njëfemi me kalim një kohës më shumë, por unë besoj se ti ke shumë më shumë për dhënë dhe s'ke të regu diri sot asë gjë, përveç se nga të smimi që ke një bëse, asë gjë s'ke të regu nga vete jote. Se unë besoj se ti e shumë më e butë sa ajo Gabriela që të regohet aty. Ok, jam. Bje shumë njëri më ndryshë dhe është interesantë punë, se edhe unë atë kam para gjiku të. Në që në puntat në parë. Po për prendaj thash se ishte kjo zjedhja, se ke qënë tja ishë më ke paragjykuar, të një më zjedhë për takim. Adhe jam që ditë se vetëm ti ke që në... Po e kuptove të ishë nuk... Ke thonë që ke thonë, po ke majta drejtim të pak tënë. Normale, unës... Po, ato të tjerë, gjithë ato që kanë ullë dhe nësot, gjithë kanë drejshu mendje. Nuk jam... Po, e shëpë, gjithë njëri bë gabime. Sot u zjova kështu dhe me gabime, se unë njëria. Kështu që prandaj më ka rrit interesi ty me të njoftë më shumë. Qa gabimi është, ose qa ka të keqe? Jo, nuk ka asin që të keqe, ati është situatat që kanë ardhur, për ndaj e më bërë pak të keqe. Në dashurit? Po, edhe mund të kemë në keqe në dashurit, po. A, nuk ta besoj këtë pjesë, zero. Nuk e beson, po mbetet për të parë. Da. Në vazhtim, ka mërën apo s'ka mërën? Do të shofim me kalimin e kohës. Do të shofim me kalimin e kohës. Kushe ti, do të dalin prapë në takim. Në base do. Ndërkohë që vazhdon takimi i Gabrielës me Armandon, dua një koment nga ty, Aurel. Që ditën e hënë më ke thënë, Gabriela nuk duhet të dalë, dhe unë nuk duhet që të dalë me asë një djallë tjetër. Po, në stivën e kurbanve që ka bërë Gabriela, thjesht do shtoj në liste dhe Armandon.
Edhe këtë do t'ja, po duhet t'ja them kur t'jet Armando këtu, më pëlqen të flas jashtë këtyre gjërave, po Armando ka bërë një gabim shumë të madh, një ardhmërsi shumë të madh, që ka bërë gjërat për akmarje. Ndaj teja? Për akmarje ndaj meje. Nëse në virtyte tona mund të kemi arroganca, mund të kemi këto gama-gama, që abim ne me njëri tjetrin, kurse si midis nesh nuk duhet të hymë kur akmarja. Akmarja është e fundi që duhet të hymë midis nesh. Shikoj pa Gabrielën në takim, si të duket? Nuk duhet të shikoj më. Gjua e trupit. E marrë me mend se kam besim të Gabriela, e di shumë mirë si do të theri kurbanin e ri Gabriela, por këtë do të citoja shumë fort, të akmarjet nuk na shkojnë që ti bëjmë. Mund të kemi këto debate me njëri tjetrin, po të arim të akmarjet, që unë të abëj ty këtë se ti bëre këtë, për mua janë zero dhe të kur të vija i ku do t'ja them. Sa me ndonë se mund t'ja ofroj Armando Gabrielës që ti nuk ja ke ofruar dot? Sa shumë nuk e një Armando në edhe mund t'ja ofroj gjdoj gjë, po të pak të unë ja kam ofruar Gabrielës atë që kam djerë në mënyrë më të sinqerë si s'ja kam ofruar asë njeri u më tonë, ja kam të në meri. Po dite ti përdorësh, përdori, më kuptonë. Nështë akta në të ndryëdhur, kam frikë, unë s'kam frikë. Për asë njëri, okay. Të përbalem që të gjitha okay. Gjërave. Okej, ja ta të gjojmë takimi njërë që apëndovë. Nga që kur me kujtë këto puntat në parë që ke pas me ato tre qunat që ke qenë shumë e hapur aty si fëtifemi. Unë vazhdoj të jem e hapur. Po, dhe në duke që e të reqë pak, nuk jem jo, nuk të reqër. Si nuk i të reqër? Se ku e ke parte? Pëse ke pas me ato, ku ke pas takime? Pëse kam pas takime, kam pas atë takime dështim, shuj që qatë. Po ke pas dhe takime, përshme që sigur e ke pas ti komandën takim, e kuptom? Unë për ere kam pas komandën në takim. Po si duke të shë sigur e ke dhe tani komandën? Jo, tani po të alo ty komandën. Je të malon mu? Pa. Ma fale. Ta fale. Shumë rrë, falim derit. Mund të shfërdzash. A, ba, sa mirë. Po se, unë, që si të thashtë, dëgjova unë të ti ke qefë këshu burë me adrenalin, burë që... E ke qefë këshu burin që të... Adrenalinën, po e kam qefë. E ke qefë, po. E ke qefë që ti të burin shumë më dominantës aty, ose... Deri diku, jo, ai shumë dominant. Si është deri diku? Po, deri diku, në mes, do me thënë, të jetë në mes. Tani dhe ai shumë dominant. Po, asë të dominoj, unë plotësisht nuk e kam qefë, se që o papës taj. Po, të ashtë të jeshtë... Po, të arjet edhe pak ajo gjua e përbashkët në mes. Unë besoj se... Po, të të përqenë adrenalina? Si, unë përqenë shumë adrenalina. Që alloj adrenalina të përqenë të? Po nuk e dije ja ke marrë veshti nga unë, se unë kam hecë më përpara këshu me motora në përpista. Qa, me motora këshu garash? Nga to garash, shkër... po. Si është si... Shumë adrenalin, është... E di që s'kam për asë njerë gjirë, e di që s'kam për kur gjirë me motor, se i kam frikë. Po deshe ta bëjuna direkt në takim. Direkt? Edhe shkëm në përpis, nuk e di ja ka këtu pista në Shqipëri, por... Nuk e di fare se tash, asë me motor tokë, asë me motor rrë, unë i kam shumë fobi. I ke fobi? Po, i kam frikë. Di unë mendoj se mund të ndodhin në një aksident dhe një që... A do kishë në besim këmë në qimë shimë i bjetë të shpjërgjërojme po, të nga kjo pjesë. Po, ta shi një pjesë i bjetë po, që të kemi për herë parë në... Po, ta besoj jetën time. Unë, a ke besim kjo? Pa. Shqipës, edhe mund përqe jetë a shumë, nuk është të së më përqe jetë, nuk kam të unë që bërë në e përplasë. Kur do e bëjë? Gjirë, në takimi të një. Direkte. Okay. U kry. Nuk e di, do e bëjmë për takim. Si? Do e bëjmë takim. Do e bëjmë takim ose dhe okay. Do bëjmë në një kërkes të produksioni. Inshallah në e bëjmë. Dhe në e lejoj këtë qash. Që i kam shumë qefë se gjithë. Po tani ke menduar që do kthehesh për gjithmonë në Tiranë apo do? Jo, unë nuk e dija me qa pune merem unë, po kam biznesin tim atje në Gjermani. Në Gjermani, po tani si për menagjon? Po kam lënë punëtorët atje unë atash. Po pra po si qëndrove qik në kohë vetë? Po kam lënë njonin aty që meret për mu me ato punë. Sa do? Edhe unë prej punë edhe nga këtu pasë me këtë kam kompjutin me vete. Edhe i bëjnë që të... Se përfundim do kthehesh në Shqipëri? Jo, po kjo është ajo ideja ime që të kryoj. Të gjesh në use këtu? Jo, se unë vetë du me bëkshu që të kry edhe këtu edhe atje. A kuptan? A shu jam të e ndru bizesin.
Por këto janë muhabetet tash biznese, nuk e di. E kuptoj, e kuptoj. Po unë do më bëj çetë këto edhe në Shqipëri, edhe në Gjermani, që të lëvizin. Prandaj edhe unë kam marrë këtu me gjetë nusë shqiptare se a mendon se do ta gjej, a mendon se do ta gjesh nusën? Po ku diun, ma thotë ti më këtë pjesë. Si mendon ti? Jo, se ti më thuaj ti, se diun ça ç'prit gati për të martuar ti. Çfarë pritshmëri shket ti për shkakun? Si do nusën ti? Unë për mua nuk ka rëndësi ai ti vetja, nuk unë nuk e komandoj nusën si do të cilët me mua, ajo mu po më përshtat me mua, po më pëlqeu si karakter, unë nuk do të ndryshoj njëri, a kupton? Unë të akceptoj kështu siç je. Edhe ajo më pëlqej, më ke femër pasazh. E do si ç'ës. Po normal që do. Me duhet të jetë pak shumë, si ta them, ta çaj edhe pak vetë, a kupton? Të jetë mos tri kështu vetëm presi nga burrit, presi kështu edhe mos foli fare si si në barbi atë. Po pse e ndrojtur. Tashu nuk edhe nuk më pëlqen, kam qejf kështu. Po besoj se edhe me ty e kam parë që i bëve ca shakaja ti, kejo. Nuk besoj se je kështu qire, si ato Barbie që rinë aty. Jo, vetëm Barbie, jo, vetëm Google, kështu, Google Lotter, jo, nuk si. Jam. Po nuk e po kanë të them pra, po unë ashtu. Pse të duke më nusë e përshtatëshme për ty? Nuk e di, nuk ta them do të tani, dhe tani nuk ta them do të është tatimi i parë. Do shumë herët. Se mos të lëdhe unë altar, merët, nuk i dihet. Ti ja ke marrë dorën tash. Ja, po tash ato në Gjermani, ja ato në Gjermani janë ndryshe dhe ti je ndryshe këtu. Po, janë ndryshe. A ke ikë deri tash ti? Ti s'ke ikë? Jo, s'kam ikë. Edhe unë besoj se ajo ka hikë, se nuk ka hikë. Jo, unë s'kam ku hikë, edhe po të thua shoshë. Po tash për ti ikin gjithë, s'ke vetë gjithë ndaj po unë mendoj se ajo ka hikë se jo për mua. E nisë se e përmendëm shumë, kështu që po, nuk. Po pra, prandaj jemi në takim. Për mua ta thash se kanë bërë kështu X edhe mbaroi punë, po ja. Inshallah ku e diet na hec në ne dy. Mary never say never. Me kanë kosto të shohim. Do mbetet për të parë. Po nuk shoh, unë shoh në situatë që ti nuk e je që kështu thu jo ti si e fare për mua se. Mirë, të shoh nuk i pres. Nuk i pres me gërshër. Gjëra çu direkt shëri. Po se ka me pa gjithë. Pa normale. Derisa ta po, ndoshta jam, drejt fokusimit. Nuk i dihet, nuk i dihet. I shokut tënd. S'kam shokut e mërë në oma. Po kështu. S'kam i për shok tu. Po nuk e di unë, të një si vlezër, si shok pas taj. Ku e ke pati këtë tjë? E, të shi. Unë rriurë po. Në vinë gjindë të shumë veshë dhe. Takimi ka mbaruar, nuk e di nëse më dëgjojnë Gabriela dhe Armandi, ndërkohë ne i presim në studio, dhe ndërkohë që ata i lëvizin këmbët shpejt e shpejt për të ardhur në strofë kollon ton, dua nga Neda. Si e pe këtë takim? Pash një Armando që e kështë marrë seriosisht, si që prisja, madje tha dhe vetë që unë nuk kam frikë nga zjo, dua realisht bëj këtë takimin për qefë dhe të të njo. Gabriela është tipike që dëshiron që ta marrë një cikletë që më takimin për t'i blerë mundjen tjetëri që Armandje Qarmondje ka dhe ka një cikë të natyrë një talë se jo, se kur nuk e merë seriosisht, por që do ti që jam bajt i lojon Armando, si që ka qef Gabriela që ti mbajt loja, kështu që këtë vibe më dha, këtë ide më dha. Po, mendoj që Armando i gjendur mba se pa opcione, po themi me largimin e Gjiselës, zgjedh Gabrielën apo është një gjuaj e tjek shumë me spektër të largët edhe sot? Unë nuk mendoj që është munges opcione, sepse janë tre goca të tjera këtu, kështu që sigurisht që nuk janë munges opcione, është madje nëse nuk do kishte shans mund të zizit dhe vajzën e re, që asë gjithë se pengon të ta zizit dhe vajzën e re, por jo, këtë do të thotë që aji Gjiselën e ka patur në mëndje, gjithsesi, nuk është se... Gabriela. Po, ndjesk, po, se shkon lapsus freudian. Pra e ka patur në mëndje dhe ka pritur momentin e dur dhe ja i erdi, ja dhe erdi. Ja, vazhdoj lojën, Gabriela Aurel. Armandos. Ua, s'kam bërë asë njerë gjiro me motor, jo, asë njerë i kam si fobi. Si shkoj këtë takim, që pyesim ju të dy njerë që na erdhët në studio? Shumë mirë. Po, mirë. Mirë të jemi. Ishin kushte jo të zakonshme, ja. Ishte një vend intim ju të dy, e ndjenit këtë ishit më të tensionuar për të njohur? Pak. Pak. Si të duk ty, Gabriela? Jo, thjesht më duk zgjedhja që ke pa pritur. Ja thash edhe Armandos aty dhe prap kam ato pikpyetjet në kokë. Ngacmoi diçka ky takim për ty? Në një feeling, në një klik. Një dëshirë për ta njohur, nuk po flasim për ndjenja, po një dëshirë për ta njohur më shumë. Për ta njohur më shumë, jo. Jo? Po të gjyrë me motor? Unë thjesht i kërkova të gjyrë me motor, kaq. A, të do të bërë.
Okej, okay, Misha, Aureli, Karosidikali në Albës, edhe më përbëjt gjyra me motor me Armanda. Armanda t'i shikon si shenjë këtë faktin që okej, okay, ajo s'kan djenja për mua, po gjyra me motor do t'a bëj. E bëj, pas e do shofim do atë do ketë ndjenja s'do ketë. Ndërkohë Aureli, kur ju nuk ishit prezent në studio, po thoshte që kjo ishte një hakmarrje shumë e ulët nga ana jote kundrejt Aurelit. Ai mund ta shofi. Sa ti thua shokut? Po sa kam shok janë radh par, se ti je shok me mua do shumë punë, edhe do të tregosh një ca gjëra të tjera që të bësh shok me mua. Po si konkurent këtu, se tani kam filluar, kam probleme me sy, duhet bëj një palsyze, se i shikoj dhe një njerëz si Miza, shumë vegjël, kam nevoj të bëna një palsyze, se në të tilë pik më ka quar Gabriela të shikoj ca gjëra. Në jetën time, apo me këta qunat këtu, ne jemi për ato dashuri atje, për të njojtur me ato dashuri, jo të përdorim hakmarrje. Po pse u hakmarr? Pse u hakmorr Armandin ndaj teje? Ai Armandi u hakmorr ndaj meje sepse që nga po ta dëgjosh Armandi përdor shprehjet e mia, fjalët e mia. Po ku i ka ngjitur aty? Unë kam frikë, fjalën frikë kam thënë unë i pari, kam thënë që ditën e parë për Gabrielën ti nuk e thua dot, aty ka ngel sharra në gosht e Gizelën sepse ai krijoi ndjenja të forta me Gizelën dhe pa një Gizela që e lëshova bashkë me pëllumbat në Gjermani. Dhe i dëm i zëm. Sa frik paskëm, ej. Po, Aurel, sa frik paskëm. Nuk kam frik, jo. Jo, fare. E shef sa pa vek, nuk ke vetë besim, më besu fare, zero. Ti një mua bet të bësh tjerë si që bona o me këtë vajzën këtu, se ke bose vetëm je ke viktu, e ke thonë pse ke vesh të shkurtra, pse nuk më shef më su, vetëm shofet vetë mu. A ka nëjfar drejtë ajo vajzë aty në përbate? Më besoj që nuk kam pikën e frikës. A unë e shof, nuk ke vetë besim fare. Pse ke frikë, më? Kam pikën e frikës. Pse ke frikë? Po a do ta tregoj kur banin e radhës? Pse shef si hakmarrje? Pse mos ta shof unë as si hakmarrje? Pse dole ti me Gizelën? Ta thajmë kështu unë. Pse shef si hakmarrje? Unë kam thonë çun fillim. Po mirë, ti pse më zgjodha mo pra? Unë kam thonë çim fillim, po edhe kur isha me Gizelën këtu e kam thonë. Ose ti më ato po kapesh për Gizelën? Iku Gizela për fajt Aurelit, tash e ka thonë unë pa pritur. Këtë mund ta pyesësh dhe nuk është më këtu. Ju ta rremi tash. Jo, unë e kam thonë, e kam shpreh dhe ja kam shpreh dhe Gizelës që do ja kam shpreh dhe Gizelës që do të zgjidhet ty në takim. E ka çiku ka qenë këtu. Mas takimit pa që kam pas me atë. Mbajmë Gizela. Edhe ti Gabriela mendon që mund të jetë një hakmarrje nga ana Armandos? Pak. Po? Pak, po. Asnjë. Hakmarrje që për çfarë hakmarrje? Ku diu nuk e di për çfarë marr hak. Nuk kam asnjë arsye të marr hak, nuk kam. Po vetë ku mund ta godasësh atë? Po s'kam se ta godas, ko s'kam pun fare me kodaj bonit vetë unë bëj ti. Unë s'kam marr për atë këtu, unë kam marr për jo vajza këtu. Çe shef si hakmarrje. Ku të dolën ndjenja aty se ti vajta u shkrive dash. Më pëlqen, o vlla tash i kam pyetje, se ishte ti ai djali që u futë këtu i pari dhe the nuk më pëlqen këto forma bombastike, nuk më pëlqen këto forma, nuk si kjo forma si kjo nuk kisha gatuar kur. Llogarit. A nuk i kanë gjetë nuk po të as llogarit e vet, as syt nuk po të. Ah, llogarit vet, po tash pse po zin dashurum gjatë me kët. Pse po gjatë sigurisht dashurum me kët. Pse bëk kështu? Kot, ti ke qenë ti ai që i dal ke thoni parë këtu nuk dalmi këto fermat. O po më shonë edhe ti ai që më ke paragjykë kur kam folur për materialin. A do të kam paragjykuar pra Nova, po majtë drejtim. Unë nuk të shajta, ai të ka shajtë. Ai të ka shajtë zemra. Se shajtë tani s'u pëlqej forma bombastike. Nuk është shajtë, nuk është zemra ajo. Nuk është shajtë që nuk dalu me këto fermat si kjo. Nuk është shajtë, ti e çaj çuti. Çaj çu komplimente çu ti. Se sa duhet të ndihesh ai çike përdorur, më kupton se tani e din të tërë fokusi tim te ty. Po ti pse e përdor? Pse e përdor? Ti pse e përdor Albën? Pse e dal me Albën? Edhe ti e ke përdor se i boni deklaratë Albës i dhe pasaj letrën Gabrielës. Ku kam dal? Çe kë ke përdor? Ai përdor Albën orë. Çe përdor Albën unë? Ti bën as 10 minuta mbrapa ja shkove ja çove letrën Gabrielës, boni si dashuru. Çova në fund të emisionit. I bë komplimente gjatë pse sigur kam i fal feeling. Ça feeling kishe me Albën ti? Qa feeling kisha me Albën? E shef tja të dalë gjithë fjallet boshere, bosh. Si fjallë bosh? Fol një fjallë të mom, se e di që është të ndodhë të shi, se të aspegoj unë të shi, se kemi bëj pizza, e kemi fut pizza me i karton katrore, edhe do e presin tre konë që të shjeva. Oke? Okay? To... Oh. Oke, okay, Aulona, është hakmarje apo jo? Hakmarje, unë e thashen fillin, Gisela, mova e shërrit, po, dhe Gabriela Karemi? Deri diku po, dhe mungesa alternative, është tashe Armandos, po e Armandos këtu është më shumë një sfidë mes djemve me njëri tjetrin për të treguar se kush është më i forti, se mos i sigurt, sepse këtë që ti mendon që e ke mund ta kap dhe unë, pra nuk është fokusi që të bëjmë për vetë ato, por që të sfidojnë njëri tjetrin. Ajo që mua më bën përshtypje është Gabriela, sepse unë shoh një Gabriel totalisht
të fikur. Do të thënë Gabriela, ti e përmend pak dhe unë do ta thoja, sepse kur lexova mendjen gjuha e trupit Gabriele, si që Gabriela ishte gjithë kohës kështu, pra më qendro larg. Unë nuk dua të kem kontakt me ty. E thashë që pëlqen Aureli, është më thashë që pëlqen Aurelin, po është traumatizuar nga Aureli. Pra, është futur një tjetër Gabriela para një muaji, femra fatale që flirton, që është ngacmuese. Mua ajo më duket totalisht e terrorizuar nga ky djalë. Dhe në momentin që bisedon me atë ka gjatë gjithë kohës në mendje se tani po më shikon Aureli, çfarë do mendoj Aureli, si po sillen mirë apo jo, pra ku shkoi ajo femra fatale pavarur që tallte këtë djem dhe që nga Aureli është, jo fare, nuk kam frikë fare as të terrorizuar as çfarë. Ma këtë përshtypje më jep gjatë gjithë kohës. Di çfarë jep, e di çfarë jep nën shtrimi këtë iluzioni që nuk e frikë edhe se ke problem. Të të bën nën shtrimi. Se ashtu ose unë ta kam thënë që javën e parë kur kërkon gjëra të gabuara të çunat, pastaj do nënshtrohej se me nënshtrim fitohen gjithçka. Kupton? Tash s'mund vish, do të thonë se pranoj dot që ti thuash se s'kam interes, atëherë ndish shembullin e shoqeve dhe thua jo vllai i dashur, djali i dashur, faleminderit, por nuk pranoj të dalim takimin. Nuk mund të përdorem tani. Ti dole në takim. Për hatër mbetje të atyre, tash. Edhe nuk e besoj që s'ka fare pëlqim. Ne da ku ka qen Mandi tër këto kohë për Gabrielën, ku ka qen? Son kam qen për gjithë ata, gërë me të gjitha botën. Mandi ka një gjë shumë të bukur që është më shumë vërteta. Mua kjo goca më ka surprizuar me të vërtetë, sepse unë isha ai që e paragjykova dhe kjo më doli më drejt nga të gjitha. Pra isha më e sinqerta dhe më koherente nga të gjitha gocat. Edhe normal që do i lindi një çik ai interesi që shiko ta njoft një çik. Ndërkohë fytyra që Aureli bën vazhdimisht janë fytyra triumfi. Po, s'kemi hyp akoma në motor. Ta thash me gjetë sirtari kurbanve atje, kurban i radhës është Mandi. Edhe mund kam bërë një gjë ndryshe nga shumica nga çuna që kanë dalë këtu. Se tha i unë s'kam frike. Çdo gjë që bën ndryshe zinat, çdo gjë. Siç ka thënë Zoa për Saiden, ato janë si thotë. Edhe shigjë gjollë që as nëse ti. Unë kam dhënë çdo gjë për atë këtu. Dhe normalisht po nuk peshoj, peshor janë nga mua, i bjej s'ka kuptim, unë i largojm automatikisht nga Gabriela. Zero. Ta përmbyllur me qënë se ti je pak posesiv, ajo që ti mendon që është e jotja, duhet jetë e jotja, po ndërkohë dhe Gabriela ka të drejtën e saj që thot mua vërtet përqen Aureli, po kam dhe një bombë, kam dhe një shkëndit të vogël për Kudion, Orianin, kam një bombë për Armandon, që si që thua ti për vajzat e tjera, ka drejtën e vetë, thotë Gabriela për djemët. Që që unë tani, si që kam bërë gjithmonë dhe si që them gjithmonë, sërish nuk do t'ju kërkoj asnjë lloj opinioni në fund të këtij takimi, unë thjesht do pres për të parë xhiron me motor. Do ta kemi xhiron me motor? Do ta bëj. Do ta bëjmë xhiron me motor. Edhe e kam përgjigjen duke parë Aurelin, do të thënë pa Aurelin që të merrte një sinjal, nuk e pa se çfarë sinjali dha Aureli. Se i tha, po do ta bëjmë. A është e vërtetë? Ata dha le moj. Sinjali Aureli, sinjali Aurelit ishte për jo. Xhiron me motor ta bëjmë Armando. Ja, rivelizmi i parë i Gabrielës. Bravo, triumfe të vogla. Po rena motori edhe u brave, se është i pasigurt. Qa do bësh me lumadhe? Qa do bësh me lumadhe? Ne da tha Ulona me shumë pak fjala. Duhet Aureli të forcoj pozitat e veta? Mund të jetë pak i kërcenuar nga Armando pare se ta mbyllim? Shiko këtu janë të gjithë të kërcenuar nga të gjithë, sepse përputhen ka shumë pak që tani. Po, flasim për Aureli që ka një djesi superioriteti dhe mendojnë që askush nuk është në fushpamin e ti, pra i është pa konkurent. Në rastin e Aurelit. Patjetër që ka konkurrent Aurelit, se mund të vijë një djal i ri që ta bëj për vete Gabrielën, mundet që sjellja e Aurelit në një pikë ti mërzitet Gabrielës edhe mos ket më interes për të, kështu që absolutisht që Gabrieli nuk mund Aureli nuk mund të ndihet si kur ka triumfuar edhe ka marr Gabrielën, se në të fundit do ishin jashtë dy dhe nuk do ishin duke komentuar këtu. Ti bëj një pyetje Gabrielës? Po. E fundit dhe e mbyllim. Po. Po të uvi unë pasaj këshu në anstore në garë me në ina vajzat. Qa mo? Të uvi unë në garë, jem e Mandin, me motor, nga do dilni. Ha? E të uvi unë në anstore me i motor për shumë. Të të përshëndes. Po ti mund, o vla, ti mund të vishë, po kur të... O vla, kur të vishë, të lutë e mos harot vishë që rionë me të. Da e në kalë. Se vetëm që rionë do më bashkë, atë gjithë do bësë për shumë. Sa kuaj fuqi është motorri? Në 150 pa. Ja, kalon kalit. 150. Kalit a Aurelit. Më duket Aurelit të mjafton një kal për këtë gar. Okej, okay, mbaroi terapia jonë në grup. Kjo ishte maratona që ne kishim përgatitur për ju, një javë shumë e gjatë.
Por gjithmonë interesante që na lë të pyesim çfarë do të ndodhë javën tjetër dhe mezi e presim të hënën. Ndërkohë mbledhin fuqit në fundjavë, ju mos bëni shumë intriga, mos bëni shumë dashuri, çka e dini që na pëlqejnë që gjërat i bëjmë publikisht përpara njerëzve. Neda dhe Aulona, shumë faleminderit për kontributin tuaj të jashtëzakonshëm në këtë program, të pazëvendësueshëm, jeni të gjithë, të gjithë, jeni të rëndësishëm. E mbyllim këtu duke uruar të gjithë një fundjavë të këndshme, ne ju duam shumë. Natën e mirë.